Në këto ditë të ftohti, në këto ditë me dëbor, në këto ditë ku çdo gjë është ngrirë, me sa duket në studio jëm ka nevojë për pak jon erdeti, po erdeti në kuptimin e butësisë, jo në kuptimin e ashpërsisë. Dhe qoftë edhe për këtë, po është një arsye thjesht simbolike kjo. Ne kemi ftuar në studio sot një poetesh, quhet Irena Gjonit, është libri i saj i katërt i botuar dhe pikërisht Z Jonian. Pavarësisht se Irena, jam i sigurt që nuk do ta pranoj që është thjesht Jonian, e kemi ftuar në studio. Mirëmbrëmje tek ai Irena. Faleminderit, është kënaqësi për mua të jem tek emisioni juaj. Njësisht edhe privilegj. Në këtë kohë shumë prozaike të merresh me poezinë, si duket? Gjërat që vijnë të brendshme, që janë impulse që nuk janë thjesht vetëm të momentit apo të realitetit, por një frymëzim të themi dhe një impakt pozitiv i ardhur në gene. Ndoshta sjell edhe këtë poezi apo këtë imazh Jonian siç e përmendë pak më parë, por që Joniani është thjesht një konvencion. Nuk mund të them që është thjesht e lidhur me Jonin. Tha që në fillim si do ishte dakord me një herë ti po ta thoje që thjesht është Jonian sepse është lokalizuar si më thon poezia. Megjithatë, s'ka poet që s'është i lidhur pak me vendin e tij, ku banon, ku jeton, ku ka lindur apo jo. Patjetër, çdo kush ka atë që konsiderohet adheu i vet personal, që mund të shkoj edhe për te adheut gjeografik, duke e bartur brënda adheun gjeografik, por ka adheun personal, ka malin, ka detin, ka impulsin e vetë, ka ato që konsiderohen të dukshme apo të padukshme, ka ato që konsiderohen solare apo lunare, ka ato që konsiderohen ktonike apo të dukshme. Kështu që në këtë koncept apo në këtë aspekt, se cili mundohet të përcjell ata adheun e vetë që në mënyrë të përgjithshme, kalon në një ade universal, mund ta konsideroja. Ne bashkë kemi edhe kolegë, për arsye sepse ushtron kjo ushtruar edhe profesionin e gazetarit. Jemi kolegë prapse jemi pedagog të dy. Jemi kolegë, më themi për poezinë sepse unë nuk shkruaj poezi, jo shkruaj. Faktikisht ju jetoni në Sarandë. Në Sarandë sa lexohet poezia? Domethënë se do një mikroklimë dhe poeti shkret që të krijoj apo jo. Pavarësisht duke qenë që lexoj që katër libra ti po thuaj se i votuar në Sarandë, tre ke votuar në Sarandë, një në Tiranë. Jo, vetëm dy janë votuar në Sarandë. Okay. Libri i parë, mund të ndalem pak këtu për një lloj paranteze edhe për libret. Libri i parë është i votuar nga Tatuazh në shpirt të detit, i votuar në vitin 2003. Është një botim i Marin Barletit, i përgatitur nga Mimoza Ahmeti bashkë edhe me një parathonie të saj. Libri i dytë dhe i tretë janë të votuara në Sarandë, por janë të karakterit të ndryshëm. Është libri Marrëdhënie të miteve dhe kulteve të Bregdetit Jonian me ato ndërkufitare, që është një libër studimor. Dhe kjo është edhe veçanta. Libër studimor mirëfilli apo i përzier pak edhe me prozë poetike? Mirëfilli studimor, sepse materiali që është përmbledhur është materiali që unë kam mbrojtur gradën shkencore master dhe tashmë në doktoraturë. Kështu që është mirëfilli shkencor. Dhe libri i fundit është Maja Malesh dhe Mag Bionike. E veçanta për cilin jeni këtu? Për cilin jam këtu? Po, pavarësisht të katërt librave, unë kam pasur fatin e mirë të them që kam pasur bashkëpunime apo kam pasur më saktë besimin e njerëzve personalitetit të letrave shqiptare. Tek libri i parë, siç e përmenda, bashkëpunimi me Mimoza Ahmetin, tek libri i dytë, Marrëdhënie të miteve dhe kulteve të Bregdetit Jonian me profesor Ademja Klarin dhe profesorin e ndjer Adriatik Kallulli. Tek libri i tretë një bashkëpunim edhe me Demir Gjerin, e cili u pajis bashk me po, një CD. Po, Demiri jo vetëm që është koleg, po Demiri edhe ka një mënyrë brillante recitimi. Është më shoqëruar bashk me një CD ku janë pjesë poezish dhe proza është të përzgjedhura. Dhe për të kaluar tek libri i fundit tashmë, Maja Malesh dhe Mag Bionike, është i redaktuar nga i njohuri Lazar Stani dhe si thua që është i ambitort, recensues është akademiku Recep Qosja. Cilën të gjithë ta bash. Këto emra është juar poezisë apo? Kjo ndoshta është pyetje që duhet të bëhet atyre, por unë me këndvështrimin, sipas këndvështrimit tim është dhe unë këtu ndihem e privilegjuar që ata kanë besuar tek unë. Kanë besuar tek ajo që unë mund të përcillja si në aspektin poetik, ashtu edhe në aspektin shkencor. Dhe kjo është tash një aspekt plus për poezinë dhe për krijimtarinë time, për studimin tim. Dhe kjo është edhe ajo klima, mikroklima që e that pak më parë, që duke pasur besimin e personaliteteve, dash pa dash edhe lexuesi mund të jetë paksa më kurioz edhe për të lexuar. Jo se poet në Tiranë për shkak të ankohen që s'kan lexuesin, tani lexuesi është i largur poezisë të tjerë.
Nëse, ishte pyetja ime në Saran. Nëse do të shikoni librin Tatuazh në shpirt të detit, ka një sigël biblioteke aty, për efektin sepse unë nuk kam kopje as për fëmijët e mi. Për efektin, domethënë që nuk kam nga të tre vëllimet që un kam. Është shitur i tërë. Është shitur i tërë tek të tre vëllimet, edhe tek studimore, edhe tek proza, edhe tek poezia. Un them që nuk kam kopje ose kam ruajtur 2-3 kopje për efekte familjare. Dhe është ky libri i fundit. Kështu që ka një klim, pavarësisht se ku krijohet, pavarësisht që poezia mund të konsiderohet elitare, ajo e gjen patjetër lexuesin e saj. Qartë. Çfarë jep ti poezisë dhe çfarë ti poezie ty? Nuk mund të them sepse se un po e kërkoj poezin. Ndoshta kjo është edhe veçanta e krijuesve. Poezia vjen, fakt. Poezia, poezia vjen, është diçka e dhën dhe jo e thon, themi ne. Kështu që në një farë mënyrë un jam e privilegjuar apo e mbarsur apo e mallkuar me art siç mund të shprehemi, por që është diçka brenda meje, ndoshta është një frym për te nesh, të cilën shumë poet duan të japin këtë lloj konotacioni dhe këtë lloj shpjegimi. Por mund të them që unë mundohem të jem midis, sidomos në shkrimin e poezisë, mundohem të jem në një alternim midis asaj që konsiderohet e egër në poezi dhe asaj që mund të konsiderohet e kultivuar në poezi. E egër mund të konsiderohet thjesht ardhja, çasti, gjendja, ajo çfarë duhet përcjellësh, pastaj fillon elitarizimi i saj, duke ti përpunuar vargun, duke e lëmuar, duke luajtur me tonet që e përcjell, por në vetvete mundojmë t'i gërshetoj të dyja këto elemente. Ti ke një tematik të caktuar synon të krijosh apo kjo vjen? Domethënë tematika nuk është e përcaktuar, themi. Nuk mund të them që është një tematikë e përcaktuar. Te ky vëllim është vëllimi. Duke qenë që ke jon gjithandej, kjo ishte pyetja domethënë. Edhe dhe unë e përmenda pak më parë që çdo kush un mund ta identifikoj me jonin, çdo kush ka thash detin e vet, malin e vet, çdo kush ka një jon, dikush ka një adretik, dikush ka një mesdet, dikush ka një atlantik, por ajo kalon thash në një përmas simbolike tashmë. Dhe ky simbolizëm është i lidhur me aspektin sidomos edhe mali dhe deti që unë kam të alternuara sidomos tek vëllimi i fundit. Sepse vetë vendi ku jeton i tillë është mal dhe det. Mal dhe det, por janë ato impresionet e brendshme, instiktet e brendshme, dëshirat e brendshme që mund të gjejnë ilustrimin e vet tek mali apo tek deti, deri nga më të thjeshta tash si koncept gjeografik, duke kaluar deri tek ato më të brendshmet, instiktet e shprehura apo instiktet e vona nën fe. Çdo poet ka mjeshtrit e vet ose ato idhujt e vet, themi. Ti ke ndonjë të tillë? Puna më ka bërë që unë të jem e lidhur fort me letërsinë. Mirë, sepse e zanatit, po them kështu shpirtërisht tani, jo vetëm. Shpirtërisht, nuk mund të them që kam idhuj, nuk mund të them sepse unë mundohem që në letërsi të përcjell Irenën, të përcjell elementin origjinal, që ai të tentoj, lexuesi të tentoj që ta identifikoj Irenën tek atë poezi. Mund të përmend tash disa emra, por thjesht ata janë në aspektin e preferencës apo të pëlqimit tim, por jo të ndikimit tim në letërsi. Ndërkohë sot cili nga poetët shqiptar, domethënë, e shef me kërshëri? Ndo është të më vetë pak në pozitë vështirë, do më përsa i përket emrave, duhet të bëjë konsideroj thjesht vetëm si një... Thjesht po e konsideroj si një frym pozitive të zhvillimit të letërsisë në ditët e sotme, duke më përmend pak më parë do më çfarë është ajo që të je poezia dhe çfarë e ofron poezisë, për shikoj si tendencë pozitive një organizime të shumta që bëhen të manifestimeve poetike, dhe ky është një hap pozitiv edhe për të njohur më mirë vetveten, po edhe për të përcjellur në mënyrë më drejtpërdrejt vlerat. Dhe shumë nga këto manifestime poetike, të cilat unë kam qenë edhe pjesëmarrëse, mund të sidomos në vendet e ndryshme të Ballkanit, kanë si çfarë ofrojnë dhe unë vërej këtë gjë në letërsinë shqipe dhe në poezinë shqipe të këtyre viteve. Që mund të them që ka poet dhe poezi që ecin në një hap me kohën me poezinë botërore. Për një lloj, si thua, kryesisht për një lloj paranteze ku e kam dhier këtë që jepi në një hap me kohën, por pse jo dhe më. Keni deklamuar poezitë tuaja edhe në Prishtinë, edhe në Maqedoninë, në Shkup, edhe në Stamboll, po jeni përkthyer në romanisht e tjerë tjerë. Po, dhe veçanta si është element. Jo, faleminderit që i përmendët. Dhe aq më tepër në manifestimin ballkanik dhe evropian njëkohësisht që ishte në dhjetor, më fal, në janar të vitit të kaluar në Stamboll,
ndër shumë vende pjesëmarrëse, poezia e Irena Gjonit që ndërkohë përfaqësonte Shqipërinë në atë manifestim poetik, u vlerësua me çmimin e parë. Domthonë kjo të bën që të ndihesh që poezia shqiptare ecën në një hap me kohën. Irena, unë gjithë poetët që ftoj këtu në studio i bëj që të na deklamojnë një vetë një poezi të tyre me zërin e tyre. Dhe këtë gjë natyrisht do ta kërkoj edhe aty, besoj që nuk do jetë i kanake, po desh kështu se lexoj titull poezie i kanake atë. Faleminderit, ishte kënaqësi. Nga një kafas tigri pezull në qiell. Në këtë natë mish ngrënëse ëndrash, për ballionit me val korvajtues antik, ndiej erën që drithërushëm hyn përmes frymëmarrjes së tigrit. Me gjuhën e saj përpiqet të përthaj lotin. Atë lot që ka bërë vite e vite rrugë për të shfaqur një çast, e duhen shekuj që të përthahet, duke sjell kumte majmalesh. O, zemër, në cilën anë po e shehënën sonte, apo prej cilës anë po të shehë ajo ty? Në shpatet e shpirtit, i pabrinjët e saj të thyra, e sy të verbuar nga mungesa jote. Pelerina e zeze qilit është bërë kristali pa thyshëm i pa depërtushëm, për dhënje, marje, kumte shhyjnor. Bukur, dhe kjo, sidomos kjo e fundit, kumte të hyjnore, të jenë nga Gjonit. Kur tani, natyrisht, një vëllim nga një vëllim nda një kohë, x, apo jo? Po besoj që këto kumte duke qenë edhe pas suksesin në afër, do jenë pak më të shpesht, apo jo? Në kuptimin e botimit, flasim, se kumte individuale si... Ka një diferencë midis botimit të vëllimit parë dhe vëllimit tjetër, nga tatuar në shpirt të dedit, gati 8 vjetë. Kjo është edhe një frikë e krijuesit, të them një krijuesi të përgjegjshëm. Duke parë vlerësimet e shumë studiuzve të emrave më të njohur tash të letrave shqipe, që dhe njëkohësisht edhe impaktit pozitiv tek lexuesi, kjo ka qenë edhe një frikë imja e brendshme. Duke krijuar një standard timin personal që Irena është poezi në këtë lloj niveli, kjo ka qenë një frikë e brendshme që të një hapi tjetër që do të hidhje. Çfarë do të ishte? Do të ishte që unë do të ruaja atë lloj standardi, të paktën të ruaja atë lloj standardi të poezisë parë ose të paktën të ikja më lart. Apo ajo frika e kthimit pas. Dhe kjo ka qenë një lloj stepi, thash, dhe një lloj përgjegjshmërie. Kur un jam bindur dhe shumë nga ato poezi apo motive të shumë poezive mund të jenë edhe të 5-6 viteve apo 7 viteve më parë që janë bluar brenda meje dhe kanë ardhur pastaj të përcjella në këtë vlim poetik. Që thua ti e përpunon shumë vargun, e lën aty poezin të ashtu pastaj merr. Të fermentohet deri diku. Të fermentohet deri diku që ti të shikosh që ajo poezi për cilën ti krijon. Ti je një frymëzim i këtij çasti. Ti je krenar. E përpunon dhe në vite. E përpunoj në vite ose më saktë çfarë më kërkon ajo poezi mua për të për të ndikuar tek ajo poezi. Dhe thashë përmenda edhe pak më lart, poezia që unë përfaqësova vjet në Istanbul ishte pikërisht nga vëllimi i tatuazh në shpirt të detit. Dhe një poezi e shkruar para 8 viteve, dua që apo një poezi apo një krim apo një studim me të cilën unë thash ja, po merrem paralelisht, dua që nesër pas nesër ajo t'i rezistoj shumë kohës dhe më të mos në vizor për prezentimin e librave të mi apo të krijimtarisë. Ne do të bëjmë një pyetje të fundit, po ta bëjmë një pyetje shkret antipoetike. Ti jeton Sarandë, Sarandë s'ka më poezi. Si ndjen veti Irena si qytetare tashmë jo si poete, kur shef një qytet i cili ka që pas shumë sharm, sot nuk e di ku e gjen sharmin në Sarandë. Poeti ka atë veçanti që përpiqet po ta bëj si qytetare, lënë po poetin. Si qytetare, por poet nuk është vetëm ai që shkruan poezi, por flas tek aspekti i ndjeshmërisë. Dhe brenda këtij aspekti i ndjeshmërisë gjithmonë ke atë tendencën për të parë gjërat me pozitivitet dhe për ta parë atë gjysmën e gotës plot dhe jo bosh. Domthonjë që un përpiqem që edhe aty ku mund të ketë një lloj negativiteti të themi, u mundoj prapë të gjej diçka të bukur. Shkomi për bëj ballat për shembull, të gjej diçka prapë të bukur. Me ndërtim, ëh. Ato janë të tjera probleme që ndoshta një qytetar e atij qytet, prandaj thash është një pyetje antipoetike. Tendenca thash është që kontributi i çdo intelektuali po e shikoj tashmë në rrafshin intelektual, kontributi i çdo intelektuali është që të ndikoj të paktën me mendimet, me idet e veta, për të mos u rrënuar të paktën në qytet. Unë e besoj dhe e shpresoj... Sepse në administratë e sot pak e vështirë kjo punë. Pak e vështirë është, me gjitha të themi, dikur kemi pasur një ëndër, paktën ëndëruam, se sa dhe të realizet është tjetër problem. Paktën themi në aspektin tjetër, dhe në antipodin. Ne kemi ide, kemi mendimin, ne shprejnë, sa dhe është tjetër problem, se se këtë të dëgjohë. Irena, unë të falenderoj dhe uroj që të vish përsi natyrisht në këtë studio, me krijimtari tjetër, më gëzon që poezia nuk është
vetëm një zonë gjeografike, po është e shpërndarë në gjithë këtë vend, dhe vazhdon të lulëzoj një formë apo një formë tjetër. Kënaqësi. Edhe për mua është kënaqësi dhe ndoshta së shpejti, sepse është në proces tashmë, por jo në aspektin e poezisë, por në aspektin e studimit, është paralele mitike me cilën unë mbrojta doktoraturën, dhe një falënderim të veçantë edhe për profesorin tim Mjasir Dibrën, e cila ka qenë një udhëheqës shkencore mrekullueshme. Bukur. Faleminderit edhe ju për ftesën e përgjithshme. Mirënjohëse edhe për udhëheqësit tuaj. Kënaqësi. Faleminderit. Sigla.